Custa aula. Ai, që dit i gatuj mirë. Ka dash mi mojnë mi qutë të regjia, mi më ka dzu. Oh, pa? Që si qaj? Dhe u shkun ato u pan kamër. A u pan? Banort i pan, edhe buri që do të merë të i pan. Sa mirë gatu goca, së s'na pyt në i herë si ti bëjo Valentin. Faleminderit, Valentina, shumë faleminderit, pa i te, nuk me interesën farë, në të tua zemër, okej, okay, vazhdo. E po budgeti, së shvetë një joti me marhe me hetë poshtë. Budgeti, se më ta edhe në poshtë, se ke bo njëmi torta i ke bo i ke hetë poshtë. Po pra, po, e kam pa. Ha, i kena po torta të tua, po pra, i të mija. E ke pa, e ka pa. Gatu një ashtu, se më s'pysni si bëjo të Valentin. Merë një hidh një poshtë. Ah, po e të kam diçka. Haj, qëko se erdha. A marrë gujtjen. E që të të zoka, a që të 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 të? Ide këtë të flogu, shko se të bërë. Ide këtë të flogu. Shukë që. Iku? Sondeze. E qesëm ty një pak. Pas kam bi një gjefe e halë që të ujë. Dhe i aka ka? Brincia. Po dhe copi ka? Qita shë posh. Ka. Se interesant, copi ka kanë i vizatuar. Qëfar dhe me thonë një kërë? Ja, su heke. Në s'ka. Në s'kupi, ja, brinciapi. Luan një mund. A të në... Brinciapi në e. Kua Luan? A të në shu. Ka, si Luan, ke gjys. Që shu këshirja? Luan një edhe? Të të në asja. Tortën. O, tortën. Këshirë edhe. Spidel të jashtë. Ajo të furi pëthua po e të që bridhës. Ajo që janë të dy. S'kam probleme të parë. Njënjë është të jashtë, njënjë është mrena, ajo mrena. O, së qire tortës, o ne e nalë atëm, të vetë qire tortën, më së gjejtë. Qire tortën e pjekët. Tortën, që tortë është kjo? U shakë është i vërthejra, grubit. I shojë ma shumë atë nëzemi nëse dhe jaqë. Jo, ta njërë dhe si isha për lajrë. A bojnë dhe më kanë edhe në shpjecë është tonë. Po, po, bojnë. Në shpjecë i kanë këto kushtë. Më servizisht të ka pas prejnë kërë. Kur? Po, mërë. Më servizisht të ka pas? Jo, bo... Jo, bo i kom pa në prejnë që bërë. Se ka pas. Bo vënën e kam marë. Prejtë të ndërë fjallet mirë dhe qokët.